flash kamera e cu o cameră ce e bun focusim pe para, domnul se si vă zic candidatul de rugă în persiese. El îmi ropa tu complet me examinerea mea me candidatul. Kien direct vizit është para kamera. Kje besoj se përparësia është në rritjen e një transparence, në rritjen në mos ta them luftimin e dukurive negative, të fillu prej korrupsionit dhe raste tjera që kemi. Ka raste cilat i dinit gjithë, po që janë trajtu nga organet përgjegjëse. Do të kalojmë në fazën e testimit elektronik, besoj në prill do të, ja, është tenderi është i hapur, do të vazhdojmë me procedura, na thjesht besojmë që deri ka majnë do të fillojmë me pilot projekt. Ju e dini, Kuvendi i Kosovës ka miratuar në lecin parë ligjin për patent shofer, presim që një ndër mbledhjet e radhës së Kuvendit të Kosovës, a kemi edhe lezimin e dytë dhe vazhdojmë të me infrastrukturën e plot ligjore që ka të baj me patent shofer.